Euromarket ka shpërndar këtë të premte dhuratat e shorteu të verës për fituesit e qytetit të Korçës. Shorteu u transmetua live në ekranin e RTS Korça të shtunën e 11 shtatorit, prej të cilit u shpallën gjithsej 42 fitues të 9 supermarketeve të Euromarket në Korçë, Pogradec dhe Bilisht. Për qytetin e Korçës kanë qenë 20 fitues të dhuratave të këtij shorteu, prej të cilave 5 bicikleta, 5 kupona blerje me vlerën 5.000 lek, 5 kupona me vlerën 10.000 lek dhe 5 me vlerën 20 Milek. Fituesit e këtyre dhuratave nuk ngurojnë të na tregojnë arsyet pse kanë zgjedhur Euromarket si të vetmen alternativ për të bërë blerjet e tyre. Unë kam fituar 200.000 lekëshin ushqime. Kam fituar eurojë dhe Euromarketi, shumë faleminderit për ushqimet që më dhuroi, që më ra shorteu. Ke bërë gjithmonë blerje? Po, shumë herë në Euromarket kemi bërë. Sa herë, çdo herë. Unë 200 lekë. Si ndjeni? Mirë, më falë, mirë. Si më simi mirë. Ku fiton? Unë kam fituar 100.000 leka ushqime. Edhe jam shumë e kënaqur edhe nuk e prisnja këtë që unë të fitonja. Produktet janë shumë cilësore dhe kam shumë respekt edhe për punojësit që punojnë në Euromarketi ku unë marrë. Të gjithë shkojnë të blerë se nuk kam për dalë të zhgënjyer. E gëzuar ndjem që fitova një diçka. Në shumë për fatin, sesa për bicikletën që fitova. Produktet janë shumë të mira, njerëzit që shërbejnë janë shumë të mirë, shumë të rregullt, kështu që bëj blerje gjithmonë në Euromarketin. Për qytetin e Korçës, pjesë e dhuratave kanë qenë edhe tre makina Toyota Aygo, fituesit e të cilave na tregojnë për emocionet e përjetuara. Falenderoj gjithë stafin Euromarketit dhe nuk dola e zhgënjyer nga sonja që bënja. Jam shumë e lumtur, të gjithë i rekomandoj që të vinë në ky supermarket. E prisnja se e dinja që një ditë do fitonja. E prisnja dhe e falenderoj shumë me entuziazmin e gjithë stafin e Euromarketit. Unë jam fituese e makinës, falenderoj shumë Euromarketin dhe të gjithë stafin për mundësinë që më dha. Them drejtë nuk e prisa, megjithëse isha prej vitesh blerëse në Euromarket, por e fitova më në fund. Ju sugjeroj të gjithëve që të blen tek Euromarket. Pas Euromarket është më i miqi. Unë jam fituesi njerëz prej makinave Toyota Aygo. Është një dhuratë shumë e bukur faktikisht. Gjithmonë klientët besnik shpërblejnë. Euromarket ditë shpërblejnë më së miri. Ishte në planet e mia për të pasur një makinë. Dhe ja ku Euromarket më surprizoi. Ky është një nga supermarketet, domethënë që unë i kam gjetur gjërat ashtu siç i kam dëshuar, cilësi çmim. Gjithsesi, kanë dhe një organizim shumë të mirë. Unë sugjeroj gjithve, pa përjashtim, duke qenë se, do me thënë, gjithë jemi një klasë punëtore dhe mundojmë të kursejmë sa do pak. Tu janë shmimet super të mira, gjithashtu edhe cilësia është shumë e mirë. Unë sugjeroj gjithve të bëjnë samë shumë blerje, sepse normalisht unë nase prisje që ta fitoj ndë njërë makine, nuk jam besnik e këtyre, por që surpriza ndodhin dhe Euromarket e bëri. Ky ishte shorteu i 7 që Euromarket organizon për të shpërblyer klientët e saj. Presidenti i kompanisë Mertjas Spahiu thot se kjo është një mënyrë mirënjohje ndaj atyre që u kanë besuar në gjithë këto vite. Jemi sot në ndarjen e çmimeve të shorteu të 7 të Euromarket që tashmë është bërë traditë në çdo fund vere dhe fund viti. Realizojmë shorte në shenjë respekti, mirënjohje dhe falënderimi për të gjithë klientët që na besojnë. Gjej momentin për të falenderuar çdo klient, çdo qytetar të Korçës, të cilët vinë dhe na respektojnë duke bërë blerje tek Euromarket. Një falënderim veçantë vjen dhe për të gjithë stafin e Euromarket, të cilët me shumë profesionalizëm mundohen që të bëjnë më të mirën dhe të shërbejnë në mënyrë të kulturuar këtyre klientëve. Njëkohësisht duhet falenderoj dhe bashkëpunëtorët, të cilët na kanë ndihmuar për të organizuar të shorte. Falenderojmë dhe RTS Korçën, e cila bën të mundur transmetimin e këtij shorteu në mënyrë shumë transparente. Faleminderit të gjithëve, faleminderit qytetarëve të Korçës, faleminderit klientëve tanë që na besonin. Të tjera surpriza do të kemi në muajt në vazhdim dhe ju urojmë të gjithëve shumë shëndet në këtë kohë të keqe pandemie. Prej 1 marsi të 2015 ka filluar aktivitetin e tij supermarketi i parë Euromarket në Korçë dhe falbesimit të klientëve kjo kompani u rrit vit pas viti duke e çuar në 5 numrin e supermarketeve në qytetin e Korçës e duke ushtrirë më pas edhe në qytete të tjera. Euromarket, blerje e zgjuar. Faleminderit Euromarket.